të janë një shoqat. Jo më, më larkë se dje, pa pa, me, me fotografinë e në vërhojsh, ministri që i ka knu që në moshën 7 vjeqaren në festival Gjirokastrës, kishin vë fotografi në në vërojsh, nuk është problemi se na dëmton net për ndjekur fotografia në vërojsh, jo dëmton thmituj, thmit e shqiptarve, nuk e dëmton net. E normalizone, pra. Nuk më dëmton mu, Këtu problemi jo nuk është problemi hakmarjes net ndaj në vërojsh apo pasoshtëve të në vërhojsh. Problemi jo është të rujmë lirinë. Ne kemi lirin e cënu me gjdo minut, e kemi lirin e cënu me gjdo dit, dhe ne jemi në një situat kaotike, në një situat kur intelektual nuk më falë, këndë i gjunej, në intelektual të dali dhe të kërkoj, të kërkoj në media e, që të bëhet në fare. Këndë i pra, ideologjia komuniste ishte një ideologji aq farose, por aq e lidhur, me pasusit të cilët i shërbina sa ideologjie që sot ma e penkë Shqipria. Ne formalisht jemi NATO, formalisht po bëjmë fjalat tim këshil të Europës dhe nuk mund, nuk mund, nuk mund të, të ndërtojsh një demokraci kur ti e ke gjakun e pa shpaguar nga dritësia. Nuk është problemi jonë, problem Ka, një, personal. Dhe njëri nga ju me ndonë vërtet se do shpaguar Ndo njëri nga ju, me ndonë vërtet se do, do këtë drejtësi për ju? Dhe që, ne, ne ishim gjenjët mërshim hak personalisht. Për ashtë si kishim Marjani Qelen me shok gjithdo ditë nga për bulevard. Por ne nuk patem një, një moral shumë më të lartë se sa gjelatët. Që ne mos bishim pre e ranjes në krim ndaj këtyre dhe pritem drejtësi. Por, në gjizho, pa vu drejtësi, pa u denu krimet e komunizmit, Shqipria nuk njëvë demokraci. A s'ka me njëvë fale. Ka me njëvë diktatura. Kështu, ja, hike dirama, vjeni tjetër, po jo mos që është hibrit, është diktaturë komplet. Një, më falë, një forcë politike. Që i kontrolonë gjitha. Që jo vetëm i kontrolonë gjitha, po shife më lidhjen e, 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 e partisë socialiste. Fletu dhe si shfolten vërhojgjan komitet qëndrorë, Dur tro kit e ik, mbaroi puna, nuk ka, domethënë një forcë politike që nuk ka përmbënda, përmbënda nocionin e, e zgjedhjes, nocionin e debatit, nocionin e kundërshtimit, ajo s'është forcë politike demokratike. Ajo është një forcë politike diktatoriale që do të sundojë dhe sundimi i tepërt. Italia si një ndër venet e, e zhvilluar të botës, adipse u zhvilluar në ditë botërore, i në rote ka njën tre mujë, ka njën gjasht mujë qeverit, edhe heste për para, se institucionet ishin në fukcion plot, në skemi institucionet në fukcion, si ka mundësi që një vitë resht, krytarja kë, kë, parlamentit nuk përgjigjet një kërkesi që i bëjnë tre komunitetet fetare dhe unionit përndjekur politik, si ka mundësi që presidenti Republikës së Shqipërisë, nuk, nuk merë pjesë në një aktivitet të antikomunizve. Si ka mundësi që kry ministri nuk i përfil aktivitetet antikomunizve vetëm i aktivitetet që i shërben ideologi skrimit dhe gjelatve. Dhe pra ne, shëqiria shqiptare është mrenda një handikapi